Berisha vazhdon akuzat ndaj prokurorëve që kanë në dorë dosjen e tij, të cilës, siç thotë, kanë manipuluar prova dhe fakte që tregojnë se iniciuesit e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani kanë qenë socialistët. Klubin Partizani ju a kthyen pronarëve ministrat socialist që propozuan tjetërësimin e pronësisë të këtij klubi për një subjekt tjetër privat jo pronar. Kështu pra, nuk është Sali Berisha që ka propozuar privatizimin e klubit Partizani, por janë ministrat socialist, Angjeli, Klosi, Majko. Mirë po, kjo e vërtet, nuk ju intereson prokurorve politik privat të Edi Rams. Kreu i PD deklaroi se të gjithë ata që kanë trilluar këtë dosje do të përgjigje një ditë për para ligjit. Dosja Partizani është fund e krye një krim politik i mirëfillt, një piramid e vërtet mashtrimi. Dhe ju garantoj se do bëhet çdo përpjekje për të vendosur para ligjit të gjithë ata që i kanë lejuar vetes një shpifje, trillim, mashtrim për arsye politike për shkak të krimeve me të cilat janë vetë të përzier.